Shqipëria në Bashkimin Evropian duke se do të jetë një kaos dhe e politikës italiane. Kjo ka qenë kryefjala e presidentit italian Giorgio Napoletano në takimet me krerët më të lartë të shtetit shqiptar. Presidenti italian u shpreh se Italia do të jetë avokate e Shqipërisë për të fituar kauzën e integrimit. Nga ana e tij, presidenti Bujarnishani i shprehu mirënjohjen homologut të tij për mbështetjen që Italia i jep Shqipërisë, ndërsa e vlerësoi si partner strategjik. Italia është një partner kyç dhe mjaft i rëndësishëm në fushën ekonomike. Albania ha fatto. Ne do të vazhdojmë të bëjmë avokatin për Shqipërinë dhe gjëja e rëndësishme për një avokat është që të mos humbasim kauzën tonë. Jemi të bindur se do e fitojmë edhe kauzën që Shqipëria të hyjë në Bashkimin Evropian. Më pas kreu i shtetit italian zhvilloi takim me kryeministrin Edi Rama. Kreu i qeverisë shqiptare theksoi se mbi këto themele dhe konsiderimin e Italisë një partner kyç, ndërmori disa vizita në Itali me fokus rritjen e shkëmbimeve tregtare dhe shtimin e investimeve italiane në Shqipëri. Presidenti Napoletano vlerësoi punën e qeverisë shqiptare, si dhe garantoi kryeministrin Edi Ramas Italia që ndron në krah të Shqipërisë. Në takimin me kryetarin e parlamentit Ilir Meta u vlerësuan marrëdhëniet e ngushta strategjike mes Shqipërisë dhe Italisë dhe u diskutua mbi esurinë e zhvillimeve politike në të dy vendet. Kryetari i kuvendit shoqëroi në takim nga kryetari i Komisionit për Politikën e Jashtme Arta Dade dhe kryetari i Komisionit për Integrimin, njëkohësisht kryetare e grupit të miqësisë Shqipëri-Itali, Malinda Bregu. Në një seancë të jashtëzakonshme të parlamentit shqiptar, presidenti italian vlerësoi marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Italisë, duke shprehur bindjen se ky partneritet do të formozohet edhe më tej në të ardhmen. Integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian Napolitano e lidhi me klasën politike dhe i bëri thirrje saj të vazhdoi punën në përmbushjen e reformave integruese. Nga foltorja e parlamentit, presidenti Giorgio Napolitano u ndalë te projekti i gigantit TAP-it, i cili do të ndihmojë në një rritje ekonomike më të madhe për Shqipërinë. Sfida e përbashkët, kur orëzuar së fundmi me sukses, përfitimin e tenderit për transportin e gazit, Trans-Adriatic Pipeline, bashkëpunimi në fushën e energjetikës mes Shqipërisë, Greqisë dhe Italisë, do të ndihmojnë ndjeshëm në një integrim më të madh ekonomik e prodhues të vendeve tona. Presidenti Giorgio Napolitano u dekorua nga presidenti Nishani me medaljen Urdhri i Flamurit. Presidenti Napolitano vjen në Tiranë në kohën kur muajt e fundit konstatohet një rere marrëdhënies midis Shqipërisë dhe Italisë. Për këtë mjafton të përmendin jo vetëm aktivitetin e dendur diplomatik të ambasadorit italian në Tiranë, Massimo Gajani, në drejtim të forcimit të lidhjeve më të ngushta ekonomike dhe politike mes dy vendeve. Është kristalizuar një mbështetje shumë e madhe e diplomacisë italiane në procesit integrues të vendit. Përposht kësaj, janë riapur konsullatet italiane ku më fundit është ajo në qytetin e Shkodrës. Nga ana tjetër, vjetre se pale italiane do të mbështes me grante bujqësin shqiptare, si dhe ka shfaqur dukshëm rritjen e bashkëpunimit me pale shqiptare në fushën e zbatimit të ligjit. Nga ana tjetër, edhe vetë kryeministri Edi Rama është përpjekur të forcojë lidhjet mes dy vendeve, sidomos në sferën ekonomike dhe politike, me qëllim që Italia të vijojë të jetë një partner strategjik për vendin tonë.